Herët në mëngjes i nisi takimet. Krejt këtë pritje të djelen, presidentja Vjosa Osmani e organizoj për homologun e saj nga Malta, George Velen. Pas bisedave që i zhvilluan brenda dyrëve të mbyllura, të dy bashkë dole në një konferencë për media. Mysafiri nga Malta potencoj se shteti i tij për krah Kosovën në liberalizimin e vizave, duke përmendur vonesat që janë krijuar në këtë drejtim. Ritheksojmë mbështetjen e vazhdueshme të Maltës për Kosovën në rrugëtimin drejt antarësimit në Bashkimin Evropian. Mirpres raportin e Komisionit Evropian dhe e inkurajoj Kosovën të vazhdoj rrugëtimin reformues drejt perspektivës evropiane. Malta mbështet propozimin e Komisionit Evropian për liberalizim të vizave pasi Kosova ka përmbushur të gjitha kushtet. Ndërkohë, presidentja Vjosa Osmani është prehur mirënjohëse për përkrajen e Maltës, teksa ka shtuar se vendimi për liberalizimin e vizave për Kosovën duhet të mirret deri në fund të vitit. Ne ju jemi jashtëzakonisht mirënjohës për mbështetjen e vazhdueshme nga shteti Maltës, që nuk ka munguar asnjëherë në të gjitha fazat e shtetë ndërtimit të Republikës së Kosovës. Duhet të japet fund për jashtimit të padrejt të qytetarëve të Kosovës nga ky proces. Prandaj shpresojmë që vendimi merret më së largu deri në dhjetor. E para, shtetit ka folur edhe për mundësinë e arritjes së një marrëveshje finale me Serbinë, duke ritheksuar se Shtetet e Bashkuara të Amerikës asnjëherë nuk kanë kërkuar marrëveshje pa njohje reciproke. Nuk ka pas kërkesë qoftë nga Shtetet e Bashkuara, qoftë nga partnerët tjerë brenda BE-s, asnjëherë që Kosova të heqë dorë nga kërkesa për njohje reciproke. Ajo pati përgjigje edhe për çështjen e zëvendësimit të targave. Sa i përket një pakice të vogël që nuk i ka konvertuar akoma targat dhe i shfrytëzojnë targat e kohës së Miloševićit, kërkesa jonë është që të respektohet ligji, ka pasur afat të mjaftueshëm që ky konvertim të bëhet. Përveç Osmanit, presidenti i shtetit më të vogël në Bashkimin Evropian, gjatë ditës është takuar edhe me kryeparlamentarin Glauk Kunjufca.